sikur edhe do të bëjmë gjithmonë, derisa ta gjejmë secilin person. Kemi me marrë edhe diçka tjetër këtë muaj? Kena probleme serioze me parën organizatë. Neve nuk na vynë ndihmat as fondet, neve na vynë puna. A nuk peshet që asnjëra nuk jena mira? Kam të dashtë me nisë një punë me kretë gratë e krushës. Me maru a i varë për me shqipë. Na i varë këna maru të njëtën. Që të punë di me kry mas mire. Po thojnë, ti shkon agimi gjallë, marre i kisharë për teje. Qka do që të bëjsh, e rro këtë familjen. Nëse si e ty bëhe slavë djallin temë, unë hala jam gjallë. Njerëzit ngojnë, iken, si do mos kur tutën. Qushmuj me ditë që dhe ato e kanë gjujt. Qka nëse ka iknohen? Vetë nuk mund është mi kry këto. Në ke lypë me të një mua ju. Qysh për shkon, gra? Lirë, lirë. Ja bajmë në dhe qysh. Veshtina kalzona mund është me shqipë, tjera të kretë në i krymë. Për më rakë, lumë që ndurë. Спокойно.